Para se dalësh nga Bigu do ma japësh. Po, po. E thash mirë. Nga më shkrepcën. Me salcë rozë, pana dhe... Salsiçe jo, apo? Po, ka dhe pak salsiçe do. Salsiçe të thiut, jo. Harrova. Jo, nuk ka nevojë, faleminderit shumë, s'ka lidhje. E kishte nisë Lore në fakt. Do është jo mirë. Ha? Unë pe marri so bukë pe ha. Si bukë, do është makarona? Po janë me mish thiut, nuk e ha mishin e thiut. Me që janë me? Mishin e derrit nuk e ha unë. Po kush tha që është me mish derri? Po se kam bo me salsiçe me mish derrit. Salsiçe është me mish pule, o. Me derr janë? Mhm. S'ka lidhje. Po a me një si pa dashje? Një si pa dashje. Të hangër me dije, pa dashje, jo. Nuk e ha. A u bona po makarona me? A u ba? Jo, po tash po i përfundoj. Stelina. Tash po i përfundoj, tha. Ta sjelli pjatën? Ah, i ka pjatë. Nxjerr disa pjata, jo vetëm një pjatë, të lutem, se Unë do sjell, me thonë drejtën, tre pjata, që janë që janë këto. Jo, jo, prikina nuk do. 1, 2, 3. Jo më mirë, unë sjell 1, 2, 3. Se kaq ishin këto. Okej, po Një pjatë është e imja, dy tjerët, një e likes, Doj? një e fikes. Ja ku jemi pra, 1, 2, 3. Po, okej, bre, prandaj thash që kjo nuk do. Nuk e mbaruar akoma ti brik? Në? Nuk e mbaruar akoma. Flokt. Nuk i ke mbaruar akoma them? Mo, po si shumë të ka shkurtuar o vi? Apo kështu kështu. Si shumë të ka shkurtuar apo ke dhëmë mbrapa? Qysh? Flokët, më flokët. Jo, jo, kam mrapa. Nuk i kam prem. Dik për jashtë, si hajtë. Qesh buza, sa Dik për jashtë. Qesh buza. Dik për jashtë. E, ke fillu të mi imitosh, e? Dik për jashtë. Ke fillu të mi imitosh. Dik për jashtë. Se i thu tjerëve. Për jashtë. E diti? Për jashtë. E di mirë. Po, ti. po pra, Ha? e di ti, Ke e fillu di të mi ti, e imitosh, di ha? ti. Ke fillu Për të mi jashtë. imitosh. Hape derën. Më bëhet qefi Hape miri derën. që ke filluar të mësosh nga Hape më i mirë. derën. Ke filluar të mësosh. Hape derën, Po për të jashtë. mësosh akoma. Për jashtë, mbyllë Ke derën. marru. Po. Mbyllë. Ja, Bravo. Tash i dal. Hape derën, hape derën.